Kreu I lëvizjes vetëvendosje, njëherë është kryetari edhe kryeministri në detyrë I Kosovës Albin Kurti dhe udhëhesi I Lidhjes Demokratike të Kosovës Lumir Abdigjiku nuk kanë arritur marrëveshje politike gjatë takimit të zhvilluar një ditë më parë. Megjithatë, si Kurti, ashtu edhe Abdigjiku paralajmëruan se bisedimet do të vazhdojnë me qëllim që të arrihet një marrëveshje për krijimin e institucioneve të Kosovës. Në të kundërt, vendi rrezikon sërish zgjedhjen. Zgjedhja e presidentit vijon të mbetet pika kryesore e bisedimeve. Sa I përket takimit me Lidhjen Demokratike të Kosovës, përkatësisht me krerët e saj, lajm do të ishte po të kishim marrëveshje. Marrëveshje politike nuk kemi. Pra diskutuam për çështje të ndryshme, për mundësitë që I kemi përpara. Kemi nevojë për një marrëveshje politike e cila respekton rezultatin zgjedhor, nuk e zëvendëson atë, por e shndron rezultatin zgjedhor edhe në kontribut për stabilitet institucional dhe për funksionim të Republikës së Kosovës në mënyrë demokratike. Ne jemi të interesuar e të gatshëm që të bashkëpunojmë me Lidhjen Demokratike të Kosovës, sepse vendi ynë ka nevojë për progres të përshpejtuar, mirë po sa I përket pozitës së presidentit, qëndrimi ynë është që nuk do duhet të jetë pjesë e pushtetit politik, por e përfaqësimit Republikës. Ta shohim se çfarë do të sjellë komunikimi. Nuk kemi folur për emra të presidentes apo presidentit, kemi folur për rrugën përpara në bashkëpunimin e lëvizjes vendosje me LDK-n dhe meqense kemi pasur situata të pothuajse edhe rivalitetit në kuvend shumë shpesh, nuk është kollaj tash që për këto s'mund të them as pak ditë, po madje pak orë para fillimit të seancës konstitutive të kuvendit, ne te kalojmë të gjitha gjërat. Megjithatë po punojmë maksimalisht. Do të vazhdojmë takimet me pokazh vullnet mirë, nëse s'bëjmë asgjë, e vetmja gjë e garantuar do të jenë zgjedhjet e reja. Dhe besoj që kjo është as lajm I mirë për popullin e Kosovës, as lajm I mirë as për partitë politike. Prandaj dhe marrim pjesë takime, që të provojmë të japim më të mirën, të vetëdijshëm për interesin e vendit dhe të vetëdijshëm për politikat që I përfaqësojmë si ne si LDK. Po të kishim pajtueshmëri të plotë për gjitha çështjet, do ta shpallim këtë marrëveshje, po ende jemi në proces të tutje, prandaj lut për mirëkuptim. Mund të kemi takime në ditët e vijim, mund të presim konstituimin e kuvendit, më pas kemi 25 ditë, aq sa duhet 10 ditë dhe 2 javë për mandatim të mandatarit, ku para se të bëhet qeveria e re në vend, por sa më herët më mirë, se sa më gjithëpërfshirëse më mirë për gjithë. Tani president konsensual gjem është secili president që I merr 80 vota. LDK-ja duhet ndihet e përfaqësuar në institucionet e Kosovës për të pasur votat e veta.